Sono bene. Futeni në një institucion që është nderi i Shqipërisë dhe shqiptarëve, që janë forcat armatosura. Dhe misioni për gjithë ata që do të futen është më shumë se sa fisnik. Është kushtetues, po është edhe i brumosur me një moral shumë të lartë. Dhe ju duhet të jeni absolutisht më të mirët. Ashtu si në fakt janë forcat armatosura të Republikës Shqipërisë. Testimi shkoi normalisht dhe ishte një transparencë ndryshe nga viti kaluar. Të gjithë ishin të barabartë dhe nuk kishte dallime midis të testuarve. Jam shumë krenar për hyrjen në forcat armatosura dhe do mundojmë ta vazhdoj karrierën derisa të bëhem oficer. Këto ditë po kryen një nga evenimentet më kryesore të saj, që është testimi i rekrutëve për ushtar dhe detar në forcat e armatosura. Janë marrë të gjitha masat për të pasur transparencë në të gjitha disiplinat që ne po bëjmë testim. Kemi gjithsej tre disiplina, në përgatitje fizike, në testin intelektual dhe testin psikologjik. Të gjitha disiplinat janë përjashtuese, që do të thotë, nëse aplikantët nuk marrin një nga testet, automatikisht janë të përjashtuar për të marrë pjesë tek pjesa kursi tjetër i rradhës. Sot jemi në ditën e tretë të testimit, ku është kryer testim fizik, testim psikologjik dhe testim intelektual.